Presidenti Serb Boris Tadic ka shkuar për një vizit dy ditëshe në Shkup. Ai u prit nga kolegu i tij Maqedonas Gjorgje Ivanov, me cilin kanë diskutuar për çështje që u përkasin të dy vendeve dhe rajonit. Zoti Tadic tha se vendi i Serbisë është në bashkimin evropian, por se Serbia nuk mund të heqë dorë nga parimet dhe interesat legjitime në Kosovë, siç tha ai. Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Presidenti Serb Boris Tadic erdhi në Shkup për të biseduar me kolegun e tij Maqedonas Gjorgje Ivanov mbi çështje që paraqesin interes të përbashkët për dy vendet, siç janë, sipas vetë presidentëve, perspektivat evropiane të rajonit, bashkëpunimi i dyanshëm në fushën e ekonomisë, lidhjet infrastrukturore dhe energjetike. Presidenti Tadic tha se sipas një ankete, serbët e përjetojnë Maqedoninë dhe Maqedonasit si shtetin dhe popullin më të afërt në botë. Ndërkohë, lidhur me qendrimin e Brukselit për të mos ia dhënë statusin kandidat për anëtarësim Serbisë, presidenti Serb tha se disa politikanë në Beograd janë shkurajuar. Serbia, tha ai, ka të ardhmen në BE si kundër dhe i gjithë rajoni. Bashkimi Evropian, shtoi ai, është zona më e sigurt për qytetarët e vendeve tona. Ai vuri në dukje sfidat dhe kushtet e shumta dhe të vështira, siç tha, për të arritur tek statusi kandidat për anëtarësim. Që se Kosova tiçe, mi memo i jasno postavljene principe. Në lidhje me Kosovën, ne, tha presidenti serb, kemi parime të qarta duke paralajmëruar se në ditët në vijim do të përpiqet të bindë kolegët evropian për interesat legjitime të Serbisë në Kosovë, nga të cilat as mundemi e as nuk duam të tërhiqemi, por zgjidhja e atyre problemeve lidhur me Kosovën nuk mund të paraqesë pengesë për të ardhmen evropian të Serbisë, sepse ne jemi, tha ai, popull evropian, ashtu siç janë ato që sot i takojnë Bashkimit Evropian. Dy presidentët do të marrin pjesë në një takim ndërmjet biznesmenëve nga të dy vendet. Dopolnitelni uslovi ishte se odvaga. Presidenti Maqedonas Gjorgje Ivanov tha se shkëmbimi tregtar me Serbinë ka hap shifrën prej 600 milion dollarësh, me pak deficit për palën maqedonase, por në pritje të balancimit deri në fund të vitit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.